Pas një kohë të gjatë pa njohje, pavarësinë e Kosovës këtë vet pritet ta njohë një shtet. Sipas vendës ministrit të jashtëm dhe diasporës Kreshnik Ahmeti, Kosova mund të njihet nga Greqia, me që raportet mes dy vendeve janë parafruar shonë. Angazhimi është i përditshëm në këtë drejtim. Është e qartë që njohjet e reja ka vite që këto tregojnë nuk mund të vinë në vajë siç kanë ardhur menjëherë pas shpalljes së pavarësisë për arsye tashmë të ditura, sepse 117 vende vetë se kanë njohur Republikën e Kosovës. Ahmeti shprehet optimist se në vitin 2024 do të ketë edhe lëvizje pozitive sa i përket antarësimit të Kosovës në Këshill të Evropës, duke thënë se nuk ka asnjë kushtzim lidhur me dialogun me Serbinë. Një raport shumë i mirë për procesin e antarësimit, është bërë një hap jashtëzakonisht i rëndësishëm me të, pasi që detyra e jurisëve eminent ka qenë që t'i japim përgjigje pyetjes se sistemi ligjor i Kosovës a është në nivelin e standardeve të Këshillit të Evropës, dhe përgjigje është e qartë tek përfundimet e raportit që po, është, dhe për më tepër për shumë çështje të i kalon standardet ndërkombëtare. Ahmeti komentoi edhe masat ndëshkuese të vendosura nga Bashkimi Evropian ndaj Kosovës. Këto masa, sipas tij, po e dëmtojnë vendin dhe po japin sinjal të gabuar për tërë rajonin.